Në këtë fillim viti ka pasur një mbi ngarkis të shtuar të rasteve që paraqiten në repartin e urgjensës të Spitalit Rajonal të Shkodrës. Astrid Lahi, mjek në këtë repart, thekson se që për fillimit të muajt janar, numri vizitave ka qenë i lartë. Janë 150 pacient në ditë që paraqiten për të kërkuar shërbim mjekësor. Praktikisht në këtë fillim vitit kena një mbi ngarkis të shtuar të rasteve të vizita në repartin e urgjensës. Kjo, si pasoj edhe kohë se ftoft dhe stina që përkon me virozat, me shtimin e virozove. Gja që është influencuar dhe normalisht nga festat, dhe më thanë nga rritja e numrit popullsis në vend, dhe më thanë nga këthimi e migrantve, normalisht dhe të bimet që kanë pas festat e tyne, normalisht kanë një kune për hapin e virozave. Kjo ka që që në numrit i vizita në urgjens të rritet në mënyrë të konsiderush. Unë shkoj 150 vizita në ditë, mi lartë, sepse i takon të bashkë në mëllan të pakten dhe vizita në orë. Numri të prekurve nga gripi është rritur ndjeshëm, tregon mjeku Lahi. Shqetësues është fakti se tek shumë persona, gjendja shëndetësore përketësohet shpejt, nëse nuk merret shërbimi i duhur. Paraqiten për probleme nga më të ndryshmet, por si shkaqjet kryesore në shifër në këtë moment janë gjendjet febrile, që janë thash përkojnë me gjendjet virale, por si këto normalisht mos e komplikojnë problemet e tyne që kanë zakonisht problemet e smundjeve kronike. Një temperaturë mund të komplikojë një pacient kardiak, mund të komplikojë një pacient pulmonar, e me rrallë. Gripi është pjesën e pikut, sepse mendohet të mallan deri nga fundi i janarit të kena një val, një kurb të rritse të kësaj. Edhe janë shumë me temperaturë, por e keqja e kësaj është sepse është me një klinik të egër, edhe që në kina pas pacienta që të dojnë shumë shpejt, në më thanë, mërënda pak ditëve të më thanë që janë e tyre vjen shumë e ratë, e insuficiencia të ranë respiratore që janë detyruar të shtohen në reanimacion. E kjo është situata, kështu që rekomandimi është që njerëzit të mos i nënvlerësojnë, të komunikojnë me mjekët e familjes, por si kjo nuk bëhet faktikisht, pacientat drejtohen direkt në urgjencë për çfarë do lloj situate, pas të pamutën që na timulojmë të gjitha, sepse kapaciteti dihet sa është, më kujto. Prandaj janë lagjet për trajtimet fillestare, komunikohet, mos edhe shkojnë shkollë edhe vizita. Mjekët këshillojnë që për çdo shqetësim të kontaktohet fillimisht mjeku i familjes, i cili më pas vlerëson gjendjen shëndetësore dhe informon nëse është e nevojshme paraqitja në spital apo jo. Një gjë e tillë shmang fluksin e lartë të pacientëve që krijohen pranë urgjencës së Spitalit Rajonal të Shkodrës.